Ulje temperaturave ka sjellë ngritjen e rrugët e kolcës, kjo ka shkaktuar dhe fraktura në disa njerëz, të cilët janë paraqitur pranë urgjencës spitalit të Korsës për të marrë shërbimin mjekësor. Burime prej BBC News brenda spitalit thonë se bëhet fjalë për 20 raste. Të gjitha rrugicat të qytetit juglindor kanë ngrirë prej temperaturave ekstremisht ulta. Mosha e tretë ka dhe më shumë vështirësi për të lëvizur në rrugë dhe përpasoi pjesa më e madhe personave që janë drejtuar në spital me krisi apo thyerje gjymtyrësh i përkasin të moshuarve. Ndërkohë ne jemi drejtuar spitalit të Korçës për të marrë statistika zyrtare, ndërsa kjo është refuzuar nga drejtuesit Jan Broka, i cili është treguar njashëm me mediat për sa i përket dhënies së statistikave të frakturave të paraqitura ditën e sotme pranë spitalit të Korçës.